Антон Мария Бенавидес, к тому раз до ты шош по кур, чук до таш по кур, стай себе. Я дисе там шербе русска в нашу мужу, ты му бетою пастике в декур. Че ты? Бернарда! Саме пак сирия, саме шумпун. Бернард! Duhet ishe kujdesur më shumë që gjithat ishin më pastër për pritur vizitat e ngushëllimeve. Bernard! Nuk e ke këto vendin ti. Të varfrit janë si kafshët. Sigur janë prej një tjetër brumi këto dreqër. Gati limonata? Po gati. Që e burëve? Po e marri në barë. Edhe ti kina ndi nga erdhën. Nuk duhet në kalojnë më këtej. Shpresojmë se do shkojnë vite pa ma kaluar për sëri pragun e shtëpisit. Një po nuk mund të qahesh. Se? Te erdhë i gjithë fshati. Që të mush të shpin me djersin e robave dhe me helmin e gjuve ty. Në, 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 mos për kështu. Kështë folur. Êshtë vendin malkuar këtë. Këtu edhe u i pjetë me friken se mos është jelë mua. Se e kanë bërë dishe menë. Se t'i shkaluar një kope e dhishë. Me jetë pak e rashkën. Mere, nënë. E tilë rashkë jepët një gruaj e të ve. Me jetë një të zezë. Dhe më sotë respektosh zinë për baban tëndë. Me shpime, nënë. Po ti? Nuk kam, po. Kërko një tjetë në vojitët. Gjatë 8 vjetëve që dhe vazhdoj zia në këtë shtëpi, nuk do hy brënda asera që fry një ashtë. 8 vjetë? Mendoni se i kemi morosur me qërpiche dhe dyrët dhe dritarë. Kështu ndodhe në shtëpinë babajtim. Kështu dhe në shtëpinë gjyshit tim. Ndoni për paje nërko. Kam një zëtëso pëllhur në arkon. I merë një ato dhe pris një qaqar. A zhurë. Magdalena do të aqëndis. Që më duhe mu? Po për nuk deshet në aqëndis është Magdalena do të mbete me pa aqëndisme. Ashtu të tutë do të tukën më të bukur. Asë të mija të astuar e të adelë. Unë e di mirë që nuk do martohen. Do të më pëllqen të më shumë të mbaja thasë në mulli. Të bëja qëfar dhe lojpune dhe të mos rja këtu, për dit e dit me rallë të dhonë përët. Të mirë, kështu është kullin grua? Që është i falkuar e gratë. Këtu bëtë ashtu si themon. Edhe ti nuk mund shkosh të mjanë kosh me babaj tëmë. Përë dhe gjithë parash për... Mushka dhe fshikulli janë për burin. Fati atyre që lindin e pasurin. Beza, shkojmë për e probat. Shkojmë. Shkojmë.